Visardje, pam një pritje spektakolare për kontarën shqiptare në Tiranë. Po besoj që ka qenë një pritje e merituar, pasi që me lojrat e shfaqura kanë tregu një kulturë të lartë, spari, pastaj edhe angazhimin edhe si duhet ndjesitet një fanele kombëtare. Ma merr mendja që kanë jep maksimumin, pavarësisht që nuk kanë kalu më tej, por vetëm kanë arrit një fitore në grup, është diçka që nuk është arrit kur më parë dhe është historike. E kanë meritu dhe ndoshta po të kishin mundur edhe diçka tjetër, do të ishte edhe më mirë, por kaq mendoj se ka mjaftuar. Albert, ju pëlqej pritja atje në Tiranë? Ne shitjo atje? Jo, nuk e shumë, po pritja ishte shumë e mirë. E kanë meritu e rëndjit e kombëtarës për me ja bo një pritje aq të mirë sa so kanë ditë ata me ja bo shteti shqiptar, kështu që pritja ishte shumë e mirë. Visar, po në tri ndeshjet kombëtarës shqiptare ku në dy të parat humbëm, kurse takimin e fundit e fituam dhe mendojmë që do të kualifikohemi, megjithatë nuk arritëm. Megjithatë po shihet një përkraje e madhe për kombëtarën shqiptare nga të gjithë, një paraqitje dinjitoze, si e vlerësoni ju këtë paraqitje të kombëtarës? Po shiqë, kombëtarja përkrajnë e ka pas qysh në fillim edhe me fitore edhe me humbje, dhe më thonë asnjëherë nuk është lanë anash edhe asnjëherë nuk jënë lanë vetë djelmoshat e kombëtarës. Gjatë gjithë këti rrugëtimi ka pas gëzime, dëshprime, por asnjëherë dhe më thonë nuk kanë qenë vetëm. Ndeshjet e zhvilluara kanë qenë ndeshje me karakter burror, të cilat i kanë luftuar dhe mashtu deri në minutat e fundit, me përjashtim të disa rasteve, lëshimeve që zakonisht jemi mësuar të shohim, domethënë kombëtarja sikur ndeshjen kundër Zvicrës, që në fillim të ndeshjes përshtuan që ishte diçka që i ka ndodhur edhe ndeshjen kundër Katarit edhe Austrisë, derisa e merrnin veten ashtu fillonin të hynin lojë. Ajo kushtoi domethënë me 3 pikë dhe një sëmundje e vjetër, ta them ashtu, kundër Francës, ku në minutat e fundit prapë i lëshoi koncentrimin apo diçka tjetër. Por më në përgjithësi kanë treguar ndeshje të mira, jo vetëm neve, por gjithë opinionin futbolldashës, qoftë ai botror, e kanë befasuar dhe i kanë bërë të gjitha mediat e shkruara dhe ato elektronike që të flasin mirë për kombëtarën dhe të marrin notë të lartë në paraqitje. Albert, ju ishit në Francë dhe i përcjellët ndeshjet nga afër, na tregoni pak si ishte ta përcjellësh kombëtarën nga afër. Çfarë emocioni ishin? Emocionet ishin shumë të mëdha, ishte ndjenjë shumë e mirë, se kishim përjetuar na asnjëherë. Kombëtarja i kalua ndeshjet më të bukura, mua më thon, tri ndeshjet, edhe pse nuk patëm fat dy ndeshjet e para, po ndeshjen e fundit të fituam, me rëndësirë se kemi marrë pjesë dhe kemi tregu kulturën tonë. Kështu që gjithçka u shkon në rregull. Në humbje fitore gjithmonë afër kombëtarës. Gjithmonë afër kombëtarës. Nuk ka qenë fort e rëndësishme rezultati, sa ka qenë përkraja. Dihet që tifozët shqiptar kanë qenë ndër më të mirët e evropianit. Po rezultati normal, se tash veç kush mund të më thonë se rezultatin kemi dashur gjithë me fitu, po ajo ka qenë ashtu, kanë humbë dy ndeshjet e para edhe prap, po kanë bën ndeshjet mirë. I kanë bën gjithë ndeshjet, i kanë bën mira, po fati s'ka dasht. Me Francën në minutat e fundit, po nuk është vetëm Shqipëria si ka marrë gol në minutat e fundit, gati ndeshjet e para, gjithë ndeshjet minutat e fundit ka marrë gol, ashtu si fati ka dasht ashtu, po më rëndësishme se kemi marrë pjesë dhe kemi kallëzuar shumë kulturë të mëdha aty në Francë. A keni besuar se do të kualifikohemi nga pozita e tretë, pasi ishim ngarë deri në fund, por në fund? Në fakt, ma miru ka me shku në vendin me meritë, se sa me prit për dikujna tjetër, po pak unë besue, sepse gjithë pak kombëtare tjera, edhe ata i në shku për ma largë, dhe normal se dulë që ashtu që shku menu anën. Tjerë kanë menu, po unën pak unë menu. Visar, gjithësësi që rezultatet pozitive dhe t'i deshërenim të gjithë, qka nuk shkënde të kombëtare shqiptare? Pavarësisht që kishim raste, sidomos me Zvicrën, Armando Sadiku, dy raste 100%, pastaj gashin në fund ndeshjes. Po ashtu me Francën, treguam një lojë shumë të pjekur në 89 minuta, por në fund psuam dy gola. Po më merr mendja që marrja pjesë në kompeticione të tilla, domethënë kërkon një përvojë në vetvete, pavarësisht se lojtarët e kombëtarës luajnë nëpër ligat të ndryshme evropiane, të cilat kanë një shikueshmëri të lartë,
Por Europiani ishte diçka tjetër, edhe ma merë mendja që përvoja dhe ndoshta ajo gjahtësia para raportës ka ndiku, do më thonë, ju efikasiteti i lojtarëve të sulmi, sepse ne mund të themi se kemi humbur 1-0 dhe 2-0 me Zvicrën për katër Francën, por nuk është që Shqipëria nuk ka pasur raste, dhe do më thonë e kemi pa gjithë se me Zvicrën edhe me 10 lojtarë ka qenë ajo që e ka bërë ligje në fushë. Por ndoshta ai më prapo them përvoja e lojtarëve, sepse Armando Sadiku gjithë e dim që është një sulmues i mirë apo Ermir Lenjani, cilët kanë shënuar, por përvoja edhe ndoshta emocioni i vetë kompeticionit kanë ndikuar që lojtarët të mos të jenë ashtu të qetë para portës, kur sidomos Gashi që ishte i vetëm përballë portierit, por prapë se prapë, kthehem të ajo, shumë pak unë kam besu në pyetjen e Albertit që ja bëtë, edhe unë kam besu shumë pak edhe të drejtën, asë njerë nuk i kam shikua ato matematikat në për portalet apo televizionet tona, jo pse nuk kam pas dëshirë, po gjithmonë sa erë më varet fati jytë në prej dikuj tjetër është pak e besushme që mund të shkështutje, edhe nuk është se vetëm ne dim të bëjmë matematika, në më thonë jenë edhe të tjerët që bëjnë matematikat se cili për vetën e tyre, edhe ata i kam pas fatin e tyre në duart e vetë, kështu që për atë po them se një pike humbur, apo ndoshta edhe një gol më tepër e pësuar kundër Francës ka qenë ajo që na ka penalizuar. Albert, ju kemi parë duke postuar video të ndryshme nga Franca, keni pas një shoqëri të mirë me disa grupe tifozë, si për shembull me anglezët. Na tregoni pak a shumë për këtë, si erdhi deri te shoqërimi me anglezët dhe disa grupe tifozë të tjera? Po, neve shqiptarëve na mujna me thonë se po na dëshën krejt. Na kur pej Lencit direkt kemi shku në Marsej, sepse këto në portalet tona në Kosovë, në Shqipëri, u flet që si rrugë prej Rozve se rost kam bo kështu, rost kam bo kështu. Na vini njerë prej Lensit, kina ypë trenit edhe kemi shku drejt në Marsej. Kemi taku edhe rost, po kemi taku edhe anglez, po neve na i dojna ma shumë anglez dhijet edhe kemi shku të anglez. Dhe normal ata ku na kam posti jemi shqiptari në gëzu fort edhe kemi knu bashk me ta. Keni posti në një konflikt me rost aty? Konflikt rost me shqiptar nuk dojshin me i, se na ju kemi kërkue. I kemi taku, ju kemi kërkue, edhe nuk kanë dashur me i, e kemi edhe vetë do për ato, po ata s'kanë dashur me të. Ata rusët e kanë ditë se janë, tashi po jina në popoli për nanën e tifozëve, se rusët e kanë ditë ku me sulmue edhe që ka me basë. Rusët, ata anglesë janë tifozë si mas shumë ti knaqen në evropiane edhe si në evropiane si ato botërore. Edhe ata i kanë gjithë si kanë pije edhe ata i kanë sulmues, sepse kanë qenë edhe Kroat, kanë qenë edhe Shqiptar, kanë qenë edhe shumë grupe tjera, se rusë nuk kanë dashë në sulmues, se s'kanë, në ashtë ta s'po thonë se s'kanë dhupë, s'kanë mundë në sulmues. A do të që Shqiptarë ju kanë tutë edhe rusë? Po, Shqiptarëve jo, si ju kanë tutë, po pi respektojshin shumë Shqiptarë, ta api tutë, api s'ka nuk e dhije. Na imi taku edhe me rusë, bashkë ditën kërë i kina taku Anglezë, ku kanë bërtit Albania, për Shqiprinë, do me thonë, i kemi taku edhe rusë. E kanë ditë se jemi Shqiptarë, se kemi posë flamu i Shqiptarë ndrejësat Shqipënisë, po me neve nuk kam përmohë problem. E me Polak, keni posë në diqka me Polak një video që kemi parë? Po, ishëm me një kape kur Polak të ardhën edhe ishën tragisht edhe tha Kosova e Serbia dhe nuk i pretëm me thonë ma shumë edhe normal që isë në mumë. Po të kualifikoj Shqipëria visar në rondin tjetë, në besën e gjeshme të kipë më të mira, besën që dhëtë bëndë të mrekullin? Gjithmonë ka vend për mrekullira edhe ma merë mendja që... Pasi loja kombëtarës, në gjithdo lojë shkën të përmisua. Në gritje e sipër, normal. Më po thëmë, ato emocionet e para vetëm kanë fillu të venitën, dhe më thonë, në ndeshet e ardhshme, sepse nëse me Zvicrën pësuan gol në fillim, atëherë me Francën zhvilluan një ndeshje mjaftë të mirë dhe ishte deri në fund Franca e cila ishte në ethe se a do të kualifikoj apo jo, a do të fiton të ndeshjen. Kurse me Rumanin e cila zhvilloj dy ndeshje shumë të mira kundër Francës dhe Zvicrës, nuk arriti t'ju bënd të balë surme e shqiptarë, pavarësirë se nuk ishin të shumë të apor, ishte Shqipëria e organizuar mjaftë mirë në mbrojtje. Gjdo ndeshje kombëtarja zhvillon të ndeshje e saja më të bukura dhe vinte më shumë në formë cilësia e lojtarve. Ka vend gjithmonë për mrekullira dhe në ndeshjet e eliminimit direkt, ma merë mendja se do të mund të arrinte një rezultat favorshëm, ndoshta edhe
varësisht prej me cilën kombëtari do të luante, por gjasat janë gjithmonë reale. Albert, do të beson ti që po të kalonim, do të ishim edhe më të fortë? Unë shumë besoj se të kishim kaluë, ishim shumë më të fortë, sepse që ishte edhe Visari, Shqipëria veç shkoj ke të të ndeshim të luë mirë e ma mirë, kështu që po poti se ka dashtë, po besoj shumë si ndoshtë edhe kishim shku edhe ma lartë, të kishim kaluë. Tani do të kalojmë edhe të ndeshjet e 1/8 e finales, ku do të diskutojmë për përballet që do të jenë. Tani lëso edhe regjin që t'i shohim edhe se kush me kë do të takohet. Pra ja kemi edhe tabelin ku shohim Zvicra do të luajë kundër Polonisë, Kroacia, Portugalia, Walesi, Irlanda e Veriut, Hungaria, Belgjika, Gjermania, Slovakia, Italia, Spanja, Franca, Irlanda dhe Anglia, Islanda. Disar, pishohim disa përballë mjaft interesante. Të shtunën do të nisë ato faza e milanimit direkt. Ndeshje interesante, por nuk e di në shortin e hedhur në qysh në fillim se si kanë mundur domethënë të gjitha këto, s'po them kombëtarët e forta, por ndoshta kombëtarët më me emër siç janë Franca, Gjermania, tash fundi Belgjika, Itali, Spanjë dhe Angli të jenë në atë grupin cili që në eliminimin direkt. Dhe nëse të gjitha domethënë arrin të kualifikohen në këto ndeshjet e para, atëherë do të ketë përballje interesante, ku ato do të jenë domethënë para finales. Dhe mund ta kemi një finale për shembull, nuk e di, po qoftë ajo Itali, Irlandë e Veriut apo Poloni, Wales, domethënë që i kanë dhënë dy grupe, ata i din punët e tyre, është normale, por ma merr mendja se po të ishte e baraspeshuar disi kjo ky skema, kjo skem, atëherë do të kishte përballje, sepse përveç edhe mund ta shohim se Kroaci, Portugali, domethënë ndeshën ndërmjet vetin, njëra prej tyre që është kombëtare shumë e fortë do të bije dhe atëherë mbesin disa kombëtare që nuk janë për tu nënvlerësuar, por më merr mendja se për futboll të bukur do të ishin kombëtare të tjera. E shohim ndeshën Kroaci, Portugali, pra pikërisht nga ky takim pritet që të jetë ndoshta edhe finalisti e Euro 2016. Po shpresojm të jetë, por është edhe Belgjika e cila... Po gjithsesi, befasit janë të mëshme, por këtë dy atë cilësojnë pak më si favorit. Që do të ketë shumë befasit, Albert, por si favorit do të jenë këto ekipë. Unë vi shkurt, mu më mërmenja si Kroatia dhe Anglia kanë mishku në finale. Edhe Europionin me marë Kroatia. E ka ekipin matë mirë, edhe besoj shumë. Këto tjera të spedivis, këto Kroacia, Portugalia, si bëhet fjallë Kroacia, fitën se Portugalia, shkojmë me tri barazime, asë një fitore, na e patëm pak të një fitore, a Kroacia i pa tri barazime. Kështu që Kroacia e ka ekipën njerë për njerë, sa ku mujtën e me i për cilë, e ka ekipën matë fortën. Sa i përket ndeshje tjera, Zvicrë, Poloni, Zvicra me Shqiptarë, ja, nuk ka të rëgun të një... Besoj si Polonia ka me fitu. Polonia. Wales, Irlanda, Veriut? Ja, kjo është një Irlanda. Irlanda. Irlanda, Kroacia, normal Kroacia, Franca, Islanda, Franca, Gjermania, Slovakia, këtu nuk di që kam e tonë, se edhe Gjermania s'ka lu në deshe që shimë në mësumi. Po, Ungaria, Belgjika, muna me thonë se edhe Ungaria e kishë ekipën e fort. Tre gole, jashtë rëj Portugalizë, po të mëndoj pak më shumë dërta edhe të katërtin. Tri gola, po mbrojti nuk, do me thonë me qka sulmue, sepse më pa mbrojti ndoshtë edhe kishë fitue, po nuk ju interesoj këpë mdojë këtë rezultati. Itali, Spon... Kjo do tjetë ndeshja me interesonë dhe pritë tjetë ashtu. Kemi por një Itali që luan me shfirt, ndërsa një Spon... Mu ma mërmenja shumë se Italia ka me fitue, Angli, Islon, dhjetë Angli... Angli në vetëm e pashikove që të jetë në finale. Visar, Zvicrë, Poloni? Mendoj që Zvicra do të fitoj, sepse pavarësisht lojrave të shfaqura në grupe, tash është fazë tjetër dhe do të kenë më shumë kujdes. Mendoj që Zvicra, sepse nuk jam ndonjë bazdvënës i njohur, por mendoj që Zvicra, ndërsa ndeshjet e tjera, Walesi, Irlanda, mendoj që Walesi ka një përparësi të lehtë, pasi që e kemi parë Bell, po e tërheq ekipin përpara në çdo ndeshje. Kroaci, Portugali, Kroacia dhe pse Portugalia prap tri barazime, por nuk ka humbje, kështu që ndeshjet e eliminimit, do të thoni ka mësu barazimet që ta përcjellin deri në fund ndeshjes, edhe nëse shkon në penallti atëherë nuk i dihet fatit. Franca, Irlanda, mendoj që Franca ka përparësi ndaj Irlandës edhe ato dukshme. Gjermani, Slovaki, mendoj se Gjermania, por e kemi parë edhe në ndeshjet
Para kampionatit, nëse zgaboj, kanë qenë një ndeshje miqësore ndërmjet Gjermanisë dhe Slovakisë dhe kanë qenë ka fitu... Slovakia ajo që ka fituar kundër Gjermanisë, por para kompeticionit janë tjera rezultate dhe tjetër angazhim. Hungari-Belgjik, ma merë mendja se Belgjika do të kualifikohet tutje, Itali-Spanjë, Spanja, edhe pse Italia ka një ekip me përvoj, por Spanja prapë se prapë është favorit dhe shpresoj në Anglinë, cila nuk po shfaqë një lojra të bukura, por... Po shohëm edhe skemin tani në ekran, në kush do tjetë në finale, në bazë kësa i skene, mund të dijen edhe për afërsisht kush me këmë mund të luaj në bazë të favoritve që janë. Kroaci-Francë, po mendoj. Kroaci-Francë? Po. Kush do të triumfoj në fund? Te favorizon Francën vetëm pse është pse po luan para. Jo. Tash edhe francezët i kanë pas ato, them, emocionet e tyre të para pasi që kanë zhvilluar ndeshje përball publikut të tyre dhe ka qenë një bagazh i tepër ndoshta në shpinën e tyre, pasi e kemi pa edhe Dimitri Payet që pas përfundimit ose pas zëvendësimit ka qarë dhe kur e kanë pyetur pse ka treguar se 80 sa milion që janë, domethënë, të gjithë i kanë pasur syt nga ekipi i tyre. Kështu që tash mendoj që janë liru prej atij presionit dhe kanë më shfaqë secilëherë lojra më të bukura dhe kanë përtri ekipën, kështu që besoj që Franca do të jetë deri në finale. Kroaci-Francë nuk e di të shohim. Albert, a do të shohim në Rusi pasi dihet që kualifikuesit do të jenë për kampionatin botëror ku për herë të parë merr pjesë Kosova por edhe Shqipëria. Do të luaj, do t'i shohim edhe në Rusi duke përkruar kombëtarën e Kosovës, kombëtarën shqiptare, por gjithsesi edhe Kosovën. Po. Do të shkojmë në Rusi, veç nëse do të zoti edhe kualifikohemi, edhe atje do të jemi. Besar, besa në kualifikim? Ma merr mendja që ka me qenë vështirë, por nuk është e pamundur. Dihet që Shqipëria në grup ka Spanjën, edhe disa kombëtare të tjera, Italinë. Edhe po Italinë, ndërsa Kosova ka në grupë Turqinë, ka Kroacinë që veç se kemë poqë, që fa lojra për shfaqë, ka në mduket Finlandën edhe disa... Ndishë në parë pikrish të taluj kënë Finlandën. Disa komptare që ndërsta përveç që kanë edhe lojtarë të mirë, kanë edhe atë përvojën e këtyre ndeshjeve para eliminatore, por prapë se prapë ma merë mendja që do shfaqim lojra të bukura dhe rezultatet në fundë të tregojnë sa do të jemi në Rusia, po jo. Nëse nuk keni diçka më të shpresoj si dy atë kanë shkuar në Rusi. Ju shpresoj edhe unë që dëshira jonë është të shkojmë në Shqipëri. Shqipëria është u bë shumë të mira, po besoj se edhe Kosova ka mua mu bashku mi marr lojtarë të mirë. Futbollist. Unë shumë besoj se do të kthehen për Kosovën, edhe pse na nuk e përkron Kosovën, por Kosovën e dojnë. Besoj shumë se kanë bën një ekip fort, Kroacia është shumë e fortë, ndoshta po vendin e dytë se si do ta nxojnë. Edhe vendi i dytë shkon në barazh, siç e diu. Edhe nëse nuk. Vendet e parë do shkojnë direkt, sa pozita e dytë do shkon në barazh. Pozita e dytë po njëjtë është, na besoj veç me Spanjën kemi pas problem me Shqipërinë. Nuk më mendja që ka nevojë të kthehen lojtarë pavarësisht asaj që janë kosovar apo shqiptar, sepse të gjithë jemi shqiptar. Një gjë është e vërtetë se ka shumë talent onë mbon botës. Edhe vetëm, do më thonë, një e mirë kështë dhe me qenë që nësa ta aktivizohen në shumë ndeshje apo në gjithë ndeshje në kampionatet aty ku luajnë. Do më thonë, sepse do t'jerë në formë të mirë edhe forma e mirë edhe se ndeshjet përvoja është ajo që do të shfaqë. Edhe ma merë mendja që ka lojtarë të mjaftu shumë që cilë nuk do të talën Shqiprin për të arë të luajnë për Kosovën, por Kosova mund të ketë edhe... Ja, nuk po plasë se këthejen ata të Shqipërijës, nuk po plasë se Kosova ka talent, që shpo thutim i marë tjetër, nuk ka nevoj mi marë ata të Zvicrës, ata të Zvicrës... Pikrështë kjo është e mira që Kosova ka shumë talent... Edhe Shqipëria dhe Kosova mund më bëjë pa... Letë vendosë se cili se po ku të luaj... Po, se ku me shkue... Për ne Shqiptarët janë të dyre nësaj... Ka talent, që shta edhe Visari shumë, edhe për Kosovën edhe për Shqipërinë. Ta shi na e di në Shqipërisë që edhe Lëriktona do me thonë nuk lunë, ma ose ka më vojë, vinë lejtarë të ri, besoj si ka bëllë, edhe të dyjat mujnë me konë shumë të porta, se ka talenta, edhe të dyjat me shkue. Dy komptarja e Shqipërisë dhe përpasuse e Kosovës. Nëse s'keni diçka për të shtuar, një falenderoj shumë që ishit sënëtë në misionin Arena, ku diskutuam për komptarën shqiptarë dhe për Euro 2016. Falenderoj dhe vikëzë.